Si pas informacionit të datës 30 mars nga bashkia Shkodër, si përfaqa përmbytur në teritorin e kësaj bashkie ka rënë 2710 hektar, njësi administrative dajq 1010 hektar, ana malit 1100 hektar, bërdisa 320 hektar, velipoja 120 hektar, rethina 60 dhe në livade 80 hektar, nërsa lidhur me sasinë shtëpive të rrethuara nga uj, në dajq janë 100 shtëpi, në ana malit 150 shtëpi, në velipoj 7 shtëpi, në rethina 15 shtëpi dhe në livade 15 shtëpi të rrethuara nga uj, ose 287 shtëpi në të katër njësitë administrative. Rënja sipërfaqes së përmbytur ka mundësuar fillimin e punës për riparimin e stacioneve të ujësjellësit nga ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve Shkodër. Kështu ujësjellësi Oblika 2 u kthye në gjendje pune dhe është duke u punuar edhe për riparimin e ujësjellësit Oblika 1, ndërsa për robotin i cili akoma vazhdon të jetë izoluar për shkak të lartësisë së ujit në rrugë, furnizimi me ujë të pishëm është siguruar nëpërmjet një autoboti të kapacitetit 10.000 litra. Stacioni pompave të ujit të pishëm Trush, që furnizon Velipoj, nuk është vënë akoma në punë. Për fshatin Malikolaj u shpërndar 1100 bidona ujë, kurse për fshatrat Gomsiçe dhe Reçi Vjetër, furnizimi me ujë të pishëm po kryhet nga një autobot i kapacitetit 10.000 litra. Gjithashtu 340 bidona me ujë janë shpërndar për banorët në Livade. Përveç ndërhyrjes për përforcimin e argjinaturave në të gjitha njësitë administrative të nën Shkodrës, bashkia Shkodër i ka kërkuar shtabit të emergjencave civile pranë prefekturës që të sigurojë sa më parë edhe një sasi baze ushqimore për baktit, që konsiston në 220 ton koncentrat dhe 300 ton bari that.